Në ditën botërore të librit, Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë ka çelur një ekspozitë me disa nga librat më të spikatur të bibliotekës së Lumos Këndos apo Mitat Frashërit. Aty gjenden disa nga thesaret më të rëndësishme të këtij institucioni, që nga libri më i vjetër i Papa Pio II tek ditaret e Franz Nopçës e deri tek libri që shqyrton çështjen e Shën Naumit. Duhet falendëruar Lumos Këndo apo Mitat Frashëri për të gjithë të pasurinë që i ka lënë jo vetëm bibliotekës, studiuesve, por gjithë shqiptarëve. A kanë ardhur duke u dhuruar apo janë pjesë e sekuestrimit që u bë bibliotekës së tij pas largimit të tij pra arsye politike në fund të 44-s, nuk e di, por rëndësia është që të kujtojmë dhe të rindërtojmë këtë bibliotekë. Është një bibliotekë mjaft interesante në vetvete. Pothuajse çdo libër është i pajisur me vulën e bibliotekës së Lumos Këndos. Nëpërmjet përzjedhjes së tij ai rrëfen edhe interesat. Një intelektual me interesa të gjëra, jo vetëm për historinë dhe kulturën, por edhe për zhvillimin konkret të shtetit shqiptar. Interesin e madh që e ka për historinë, jo vetëm për historinë e Shqipërisë, jo vetëm për realitetin shqiptar, por interesin e Ballkanit, interesat që ai tregon më tej gjatë periudhës së pas luftës për elemente të ndryshme të shtetit shqiptar. Lumos Këndo koleksiononte libra nëpërmjet porosive në shumë vende të botës. Në një letër drejtuar Sotir Koleas, ai ngre shqetësimin e shkatrimit të librave të vjetër. Ai ishte njëri që kishte kuptonte vlerën e madhe të librit të antikiteteve, të dëshmive të historisë, dhe shprente shqetësimin për Bibliotekën Kombëtare dhe ja shprente njeriu si Sotir Kolesi, i cili është njëri që ka ngritur Bibliotekën Kombëtare nga drejtorët më famëdhenj të kësaj biblioteke.